זאת בלי, הוא הרסטוע, ונמומנטי שכה שאני הרסטוע, אי פיתוי זיירי. כה, כמי מולנטים, не волнует, ты не побуси, ты не башки, сакуаю, цилай каз, еду, кета. A mund të kontestoj që në atë moment avokat, duke qënë se rezultati, diferenca ishte ngusht në favor të Zotit Beleri, por sërish në kemi, po, një dhënje mandati, një njojë të procesit nga na e Komisioni Qëndror të Zgjedhjeve. Pikërisht dali në paftësim politike, e cila ndofta... Paftësi, apo edhe... Jo, ndofta mund të jetë bëdhe qëllimisht, ndofta mund të jetë bëdhe qëllimisht, duke përkuj përqin e i pikë të ndjeshme, në mënyrë që Greqia të vendose vetëm, sepse ishte evidente. Nuk e dim tani, unë mendoj që nuk ka mundësi që të mos e kemë kuptuar që në fillim që çfarë do ndodhë, ose e kanë lënë që të ndodhë në mënyrë që të vinë në këshkallë, dhe është mëse evidente që Greqia ja u ka dërguar gjithë bëndeve antarë, bashkimit e Evropian, janë bërë disa probleme, disa erë diskutime, në Parlamentin e Këshillit e Evropës, por kjo çështje mund të zgjidhet te vërtetë, pasi betimi i Zotit Beler nuk mendoj që do fryse ndonjë punë. Në qoftë se ne kemi të bëjmë tani që ne na duhet ky kryebashkiak që kemi aty, për arsye të caktuara dhe nuk na duhet një tjetër, sepse në rast se Zoti Beler do dënoheshim me vendin formës kryer. Dhe gjitha këto diskutime që po bëjmë tani janë të kota. Por kujderisa Zoti Beleri nuk është dënuar me i vendim përfundimtar të Zotit të formës kryer, ai është qytetar i lirë me mas sigurie dhe i dyshuar për një vepër penale të caktuar. Pra, nuk e kemi të dënuar për një vepër penale të caktuar. Tu kemi një kundështi ligjore sepse kujderisa ai e ka fituar mandatin. A i ka ka fituar mandatin, ka i duhet të betore, sepse a i certifikuar nga Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve. A i certifikuar si fitus? Po, e certifikuar. Atëherë, çfarë ndodhë më dhej? A i është dënuar me vendim përfundimtar të formës kryer? Jo, nuk është dënuar. Prezumohet i pafajshëm? Po. A duhet të betore? Po, duhet të betore. Atëherë, pse duhet jetë gjithë ky lëmsh dhe gjithë ky mishmash i cili ka kaluar në sferat politike europiane, dërko që Beleri, si që përmëndit avokatit, si që përmëndit dhe të tjerë specialist, që dhe Sali Berisha, mund të shkoj të betoj një ditë, pasaj më tutje, pas të muaj dhe, o që fajdo ndodhë, dhe shtetër punë, me po flasin për ditë në sotme. Personalisht me ndoj që qoftë mbajtja në burgë e Beleri, qoftë dhe ndalimi ti për të betuar, nuk sjela si gjë pozitive dhe asgjë të mirë. Kësa e përket fajësis, ajo do të shikohet lidi me provat që janë në dosja apo jo. Po, kësa e përket gajtimit me dy standarte të Zotit Beleri, krasuar me personat e tjerë që kanë qënë të dyshuar për pleve votash, si që përmëndit dhe Zotit Kremqi, kjo është mëse evidente dhe mëse e qarë dhe mëse e dyshu. Mentoni se do të ketë një tërheqje për ta përmbyllur bisedën nga e Greqisë pas presionit edhe të bashkimit Europian, kancelari Gjerman Scholz, Spanja, por edhe shtetet e tjera, i kanë kërkuar Greqisë që ta firmosë këtë dokument. Greqia ka treguar që është stoike në qëndrimet që ajo mban lidhje me politikën e jashtme. Sillim në shembullin e Maqedonisë ku Greqia për 21 vite rresht e ka zvarritur vetëm për çështjen e emrit të Maqedonisë, nga Maqedoninë e Maqedonia e Veriut. Sot ka kapur pikën më të fortë. Ka tregon edhe problemet të brendshme të vetë Bashkimit Evropian, të Unionit. Shiko, kapil që her pasere të një shtetit të caktuar mbajt pengi një vëndi që mund të ketë plotësuar ato standartet edhe kërkesat e kohës e momentit që i kërkohen. Ashti, Evropa... E Maqedonia e Veriut është thuaj se në tjetën situatë me Bulgarinë. Evropa e presidentit të Francës, Macron, edhe Evropa e Scholzit, mos e ngatroni me Evropën e Helmut Kohlit dhe François Mitterrand. Pra du t'i diferencojmë këto. Evropa është dopsuar, që është e vërteta, Evropa është më e dopt se kur. Po t'a shikosh në lidhje me situatën në Kosovë, një situatë e qartë, e lexuar, se kush është agresori, kush është viktima, dhe e cejaket e Evropës për të marrë një vendim të formës prerë, e ke parti,
kur u nxitua Albin Kurti në raport me situatën e zgjedhjeve që ishin bërë po me miratimin e Evropës dhe të Amerikës, bashkë me i pari kryeministri i Shqipërisë dhe gjithë Evropa e pushkatua në Albin Kurtin. Kur ndodhi incidenti në Banjsk, ku kishte të drejtë plotësisht Albin Kurti, qeveria e Kosovës dhe policia e Kosovës, u zvarrit gjithë Evropa dhe u zvarrit edhe kryeministri i Shqipërisë, tamam si zvarranik, dhe akoma nuk e kanë ndrejtuar gishtin drejt për drejt për t'i thënë Vučićit që ju jeni ata që kërkoni konflikt dhe ju jeni ata që kërkoni ta merrni Kosovën. E qartë, ju kërkoni një vendimarrje në emër të Unionit, po 5 shtetet bashkimit evropian ende nuk e njohin Kosovën. Në këtë kontekst un them që Greqia do të qëndrojë fort pavarësisht se kush është Beleri e çfarë ka prodhuar Beleri, turpi i shqiptarëve që Beleri të jetë pengesë për bashkimin, për integrimin bashkimin evropian. Greqia nuk do të tërhiqet, sepse Greqia ka treguar se është stoike në parimet e mbrojtjes së nacionalizmit dhe shovinizmit grek. Pra këtë është e provuar, katërcifrisht. Ne nuk mund presim leccina të tilla. Aje ka vendosë veton dhe nuk është sot që po të rëmë. Që në datën 12-13... Dhe të qasje mund të ketë nëse edhe nëse thotë i Beleri do të marrë një dënim në formës të prerë në Shqipëri. Qiko, që në... Po pse kush i ka penguar këto të Shqipërisë që ta këshin dhënë dënimin? Pse kërkon të në hetim të madhe? Din ti sa janë afatat e hetimit? 3 muaj është afatat e hetimit. Êshtë avokat në të i kalim të afatat? Për një qështje në flagrantës 3 muaj. 3 muaj. Pse nuk drejtësia shqiptare, pse nuk procedoj si që i takon për të proceduar? 3 muaj janë afatat e hetimit për një... Po afate janë shkelur dhe për individ tjera, nuk është rast... Lutëm, të lutëm. Ne nuk du të fillojmë bëjmë paralelizma. Afatat janë shkelur, ne kemi qështje që kanë vajtur 10 vjetë. Qështje dhe burime është njërzore. Kapacitetet është strukturës të posatme... Të lutëm shumë, për një njarje... Të lutëm, për një njarje në flagrans, si që është rasti i Fred Belerit. 3 muaj du t'ishtë netimit, sot du t'ishtë dhanë të pak të në vendimi në gjykatën e faktit du t'ishtë mbaruar. T'ishtë mbaruar ko dhe t'ishtë për cilë për në apel. Kush i ka penguar drejtësisë shqiptare? Êshtë ping-pong, është loje turpshme e drejtësisë shqiptare, është loje turpshme e qeverisë shqiptare, loje akoma me turpshme që ka qenë zanafila e opozitës shqiptare që u murë me Fredi Belerin dhe e kandidoj. Ku ta dim ne që nuk e kandiduar me qëllim të caktuar për të krijuar pragmatizëm politik, për të morë support, për të rëzuar pushtetin. Por këto janë metodat e politikës shqiptare, nuk kemi pse të mërzit bine. Ama ligjin e ka shkelur drejtësia shqiptare, se në fundit politika ndërtonë aksione politike për interesa, për përfitime të qastit, kurse drejtësia du të kishtë punuar me gjakëtoci, dhe me gjakëtoci, nga data 13 maj që është arrestuar, apo 12 Fredi Beleri, duhet që të pakten në mujnë gusht du të ishte dhënë dënimi i... E qartë. Ose pafajësia, më falë.